Në fatë shpesh unë dëgjoj politikanë të ndryshëm, pa përmendur emra, se s'kemi pse në funditës, që shumica dalin dhe thonë që i bëjnë thirrje të rinjve, mos cikni nga Shqipëria, duhet të qëndroni në Shqipëri, Shqipërinë po se bëm ne rinia, kush do ta bëjë, etj. Si këto. Mirë, po një ditë të bukur unë bëra tjetër llogari të mia me një mesatare rrogash që unë marr, dhe nuk më doli të blija as shtëpijë, jo, po edhe në makinë të mirë nuk e merrja dot. Kështu që dhe të flasim për mua, se unë kam qenë ti referohen vetes shpesh, se zua them që sepse njerëzit kanë rrogat e tyre, po për veten time. Është e vështirë që në Shqipëri realisht edhe nëse fiton para, edhe në fund ditës mund ta them me krenari që dy punë mirë e kam bërë një jetë dhe fitoj para mjaftueshëm që të kemi jetë mirë edhe si një njerëz single dhe solo që jam. Mirë, po është e vështirë që të jetosh edhe nëse flasim për pra kur i referohemi jetës në Shqipëri, i referohemi cilës pjesë, ai pjesës që a del dot njëri realisht që të ketë një familje nesër pas nesër, të mbajë familjen me bukë, e të ketë një makinë që të kujtojë të shkojë një fundjavë shëtitë ose qoftë të bëj pushime një herë në vit nga ato pushimet e mira dhe të qeta. Do këtu i referohemi praktikisht. Dëgjoj, shekulli 21 ka sjell shumë sfida për gjithë botën. Unë duhet nalim te Shqipëria për dal eksaktësisht te pyetja jote. Pra, janë sfidat reale të mëdha të rinisë shqiptare. Unë i shikoj disa, pra që mund t'i përmend, është e para është pra njëri shqiptar, a e shef të armë në Shqipëri? Unë mendoj që jo. Tjetra, ky ri që mund ta shofë të armë në Shqipëri, a mund të blejë një pronë të vetëm? Pra ka mundësi që me këtë punë që është duke bërë aktualisht, pas disa vitesh të blejë një pronë të vetën, rezultatet e tregojnë se jo. Pra, ky ri që do martohet nesër dhe do krijojë një familje, a është i përgatitur emocionalisht dhe ekonomikisht e ke fundit të se fëmija do lek për të jetuar në Shqipëri, edhe kjo më rezulton që jo. Pra, kryeri nuk e shef krimin e familjes në Shqipëri nga ana ekonomike, por as të ketë e ke fundit një pronë të vetën që unë për shembull s'kam pronë të trashëguar nga prindrit e mi, dhe vallaj edhe për shumë vite as nuk e mendoj që unë mund blej një pronë timen. Ajo që është interesante që përmend edhe ti në hyrjet e pyetjes së dytë ishte lidhja e politikanëve, domethënë, të gjitha politikanët, që flasin që ne po e bëjmë Shqipërinë e jetueshme, po e bëjmë Shqipërinë vend të mirë. Dëgjoni, nuk mund të kornizohemi me Shqipërinë nga dogana deri në kinostudio, pra sepse politikanët kaq Shqipëri kanë, kaq Shqipërinë e dinë. Pra e dinë nga dogana deri në kinostudio, në Tiranën, qendrën e Tiranës, kjo është Shqipëria. Kjo realisht nuk është Shqipëria. Kjo është as 10% e Shqipërisë, as 7% e Shqipërisë. Shqipëria është ai fshati i largët i Kuksit ku një 25 vjeçar ka familjen dhe pas përfundimit të shkollës lart, nëse nuk gjen punë dian, kthehet atje. Ai ku shkon 2 orë nga Kuksi me makinë ose nga Korça në një fshat të largët ose në një fshat të largët të Elbasanit. Kjo është realisht rinia e vërtetë dhe kjo është jetesa në Shqipëri. Është e pamundur sot dhe është e tmeshme sot që në Shqipëri për shembull ti akoma ke nuk ke infrastrukturë që t'ia shoqëti të riu deri te shtëpia e tij. Un kam një shtëpi në fshat për shembull, shkoj një herë në vit. E di pse nuk shkoj atje, jo që nuk dua realisht, unë dua shumë fshatin. Un kam një orë gjys rrugë duhet më bën nga qyteti më i afërt i Shqipërisë për të shkuar atje sepse nuk ka rrugë. Dhe nën për të investuar as nuk më shkon mendja fare, sepse nuk kam çfarë të investoj në një vend që është harruar, është humbur. Tu kemi një parlament, kemi deputetë të cilët përfaqësojnë qarqe dhe vinë jetojnë gjithë në Tiranë, por kjo nuk është Shqipëria realisht, kjo nuk është Shqipëria ime as e jotja, kjo është vetëm Shqipëria atyre që jetojnë vetëm në qendër të Tiranës. Prandaj them që është e pajetueshme.